Hajdeni me neve të knaqëm bashkë. Publik, Përshëndetje miqtë e mi dhe ju shikues të nderum, jeni me mua Dorontinen, bashkë do jemi në fshatin Domnicë, komuna e Vushtrrisë. Jam shumë kureshtare me pa fshatin për së afërmi, por mos harroj me cek nga disa informacione cilat unë i kam marrë krejt në fillim të fshatit. Kom dëgju që fshatit i mungon ujësjellësi, por kjo mbetet me u kuptu nga vetë banorët cilët janë tash në fshat. Po shpresoj që kom me taku ndonjë banor dhe kanë me na dhonë sa ma shumë informacione sa i përket fshatit. Fshati po duket krejt në fillim ashtu i qetë, Qa po më pëlqen, pastërtia, por edhe asfaltin e paskan, si me pas shtru dje bre, e paskan tamon kështu, qysh me thonë, taze. Hajdini miqtë e mi të shofëm fshatin Domnicë për çka njihet, veçoritë e fshatit, edhe realisht a ka diçka që i mungon tjetër përveç ujësjellësit cilin e përmenda, po duket të thash krejt në fillim, Po duket që është një fshat i qetë, është fshat i bukur, realisht them drejtën në Vushtrri janë disi fshatrat si të njëjta e kanë ashtu ndërtimin, pamjen, e gjithçka çka e rrethon këtë fshat, por edhe fshatrat e tjera. E miqtë e mi, unë jam tu e pa një banor të këtij fshati, po shpresoj që na u ndalet për 2 minuta veç, përshëndetje! Si jeni i nderum? Po ju si jeni? Dorontina. A jeti Ismaili? Vjen mirë. Faleminderit. Mirë jeni të gjithë? Mirë jemi të gjithë. Na vjen mirë. Sot kemi ardhë në vizitë në fshatin e juve, Domnica. Po. Domnica, po. Çfarë jetese bëhet në këtë fshat? Jetesë normale. Jetesë normale. Me çka po mirreni kështu? Po merrem me bujqësi, me punë, punojnë, jem të ri, shkojnë nëpër puna, që së senesh, apo më rështë. E tha djem të ri, po. Nga ajo çka unë arrita me kuptu, domethonë, rini ende ka në këtë fshat? Ka rini, ka. Me gjithë që jenë dalë, po ka edhe vinë prapë, jenë shku nëpër banesa, po kthehen, Te prindët vet, familjarët. Vikendet. Vikendet, si të kanë punojnë, vinë këtu, i shohin, e qëso senesh. A ka kështu qarkullim lëvizje të njerëzve, a e vëreni atë që fshati pak është i zbrazëm? I zbrazëm më sigurisht, se ka pas banorë shumë, se këtu janë tri shkolla. Tri shkolla? Po, shkolla këtu, 8 vjet, nëse 9 vjeçare, Ose ku jam unë aty, edhe aty është nonë, edhe kemi një paralele në domë, po ajo është në drejtori tonën aty. Po. Fshati po duket i bukur, jam krejt në fillim, po. Por po më intereson kur është rregullu edhe a ka diçka që i mungon fshatit. Ka që mungon, ka ma s'pari ujtë mungon. Gypat i kanë shti që 15 vite edhe gjithë cila tash, nuk po du me hi nëpër këto, si tha ty nëpër polita, Parti tani këne cilat vjen para zgjedhjeve vjen ja kemi për ujë asy që 15 vjet gypat janë edhe s'ka kurgjë. Edhe si po ja delni me ujë? Ujë po marrin shumica marrin nëpër qytete ka mund bajgore qëso senesh. Sa shpesh po ju duhet me marrë? Ai ta së mvorë sa orë edhe harxhojnë. Na për me pi, se për kështu ujë kemë për mu pas, për mu pastrua këto senet ka, ha, për me pi, jo, po pinë e tjetë se ka gëlqere, ka qëso senesh. Po më intereson si fshat banorët e këtij fshati, sa jeni kështu të bashkum, sa jeni për njëni tjetrin? Në fshati përgjithësi është i mirë. Para ka pas do cikrime, probleme, po pej mas lufte kënena është fort fshat. Tri fshate është të mira. Une, une e kam atë bindjen që në përgjithësi Vushtrria është njihet për mikpritje. A e keni ende atë mikpritje në respektin? Që besa, që besa e kena edhe po besoj që për fshatra ku do që shkoni, Po, ma mikpritsa se na, nuk ka. Se djali vllatë një, të qish po qëllojnë kë kë gjitha, po dhe. Jo që po thëmë, po pik natë më ardhë, çdo shpi që të ka të nërë, Dumnicë tot, Dumnicë mesë, Dumnicë tepër, ka me të dhonë xhevap edhe ka me të ose të si mrena, ose nuk të lënë rrugë. Shumë e vërtetë, unë sa herë kom ardhë në vizitë në Vushtri, çdo herë kom kalu mirë e ma mirë. E gjithë kalon mirë. Më pëlqen se njerëzit janë shumë modesta, ashtu të thjeshtë. Janë që e ke pas ke vrejtë edhe, s'kam që më të rëbuj pas ke vrejtë. Se s'po du tash me kuptu publiku që ju kam ndër ma të mirë, kështu. Jo, jo, tash jure, hakun duhet me anë gjithsecilit, ndër ma të mirë, ka të mirë, ma të mirë, ka po, ja, po, po tanë, janë të mirë, tanë janë mirë. Tash pak po bojmë shaka, por që unë në çdo fshat kaloj mirë. Po të kom pa, të kom përcjellë, që shty në për fshatra, dhe të më thonë, po mirë, gjithë ke ka kalu, mirë, e kom përcjellë emisionin tënd, se që ashtu ka herë, se njeri pensioner tash, s'po kom të të sen, se me bo dhe qështu. Qyre, këtë asfalt, që tash i kena shtruar. Mm, e gëzofshit. Që tash, e Dumnicës tepër që është e tjetë, i mhm. thyem Gërdec, e deri te Zenevit, është shtru asfalti. Tash në këtë vit është shtru? Që tash, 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 bili, alo, do, është që aty të nej... Sa përfundu? Jo, e ka dhe, nuk në që ka përfundu e në 80 metra, se aty do, do gyp aty është në farë rrugët e djetë e vlloft, se ka përfundu e. Mirë është, nuk o keq. Ku... E trotuar për shembull? Trotuar nuk kanë qitë. plan? Jo, nuk kanë thonë kurgjë që da zhavërë, kanë qitë zallë që që thujmë, po. e kanë qitë trotuar nuk ka, mhm. përgjithësi veç mirë është. është kështu rrugë e rrezikshme, po i shoh fëmijën për shembull tu kalu edhe lëvizjet makinave ka gjatë gjithë kohës. Ko, lëvizje ka, shumë ko lëvizje. Nuk po shoh ndonjë shenjë komunikacioni? Jo, jo, lëvizje ka se ty nalt është ai që i ka drenat, ka brojt. Po. Nga një meri që u dhe kra me ti po spiti komandanti. Po, po, e kom realizu një histori me ta. E, e ka një tjenat? Po, po. E, atje nalt, dhe atje nalt, tash edhe hala ma nalt e kanë çu asfaltin, këtë rinë. Po, miro, kush do me punu, po nën, qa që së zënë, t'ja si dhe të rinë. Po, përgjithësi mirë janë, kanë të arë, kush do me punu, qa që së do me punu, e. Dje që aj pe qeli s'pik, po punu. Që jo, jo, mirë, nuk o keq. Drejtë më thonë. Shumë mirë. Po të përshëndes edhe një herë. Po të përshëndes. Ishte shumë kënaqësi. Faleminderit. Faleminderit për kohën. Faleminderit. E miqtë e mi e vazhdojmë rrugëtimin tonë këtu në fshatin Domnicë. Po shpresoj që kom me gjetë ende banorë, falenderoj edhe njëherë përzemërsisht banorin e këtij fshati i cili u prononcua dikun 3 minuta bisedum, por jam tu e pa njëtë. Të ngat, të ngjatë jeta. Përshëndetje i nderum. A të pengoj me ardhë pak me bisedu? O, që paska gjetë hijen, tamon kështu që shkom nevoj pak me pushu, amo veç sa ja kom fillu. po koha nxehtë, si je, Doruntina. A, shëndafsh. Edhe ju, a mu na mund që të dhëne? Pije ti pa, ah, s'ka, s'ka. S'ka dert. Ja, je që aty pe do. Opa. A je si je? Merhabo. Merhabo. A je mirë? Mirë. Krejt rahat? Po, po, mirë. Qysh po kaloni? Berenxhe. Po, vëlla berenxhe. Berenxhe, a? Po. Qa i bjen kje berenxhe? Ja, berenxhe, ma mirë, ma mirë s'bohet. Berenxhe. E mësova dhe qëto. Ty në herë theshin kështu. Po. Më pëlqejnë këto fjalë që i keni po, përdorur. Ty po të pëlqejnë, po dikuj të kërtit po thotë qa, qa po flet kështu. Nuk i dinë fjalët e këtyne. Ja, se na i na rrit prej gjyshërve. Ama po, veç dikush s'e mon. S'bën ashtu mos me majt men. Po, shqyqyr që s'jemi krejt njëjtë. Vallo, në për vete, ma fort maj men prej vogëlie se që tash. Po. Apo beson. Besoj se edhe unë kogja jam si ti. Kur ishe i vogël po të lepetshin fjalë. Mm -hmm. Edhe po i majshë dhe i des. Tash ça po më tregon për jetën që keni pas? Po vallohe me të kallzu për jetë, edhe se pas e kërkush, pas që ata çiftat e mi që janë gjallë, mm -hmm. jetë e zërshme u konë pa. Atëherë s'ka pas ull, këtu dhe mas Shëngjergjit më shumë dalë, i balë. Pa. Kerr më vëzalla, kurkush, ishin me marrë mi, mi shti n'shupë mi këqyrë. Mm -hmm. S'ka posu. Mirë po, ka pas mënim. Krejt këtë kja fusha po dë këtu kurrë një herë me drapë. Mm. E di ça drapë një? Ua, je kështu si honë. Po, qështu si, po, qështu. Mirë po, u dufke me gra, me fëmijë, me shku, me kurrë, pa shumë gati, afër një muj. Dhe që të bëj shumë drithën, maqina s'ka pas me fshi grunën, me gjo, e bëj shumë në falome, në mullara të mjetis, me qatë herë fshi shumë me gjo, po për kiamet. Po, a, E themi Zotit. Po sho Zoti bukë të grytë rrollë, kush që ka hongër pas të ka lamëjtë, se s'ka pas. Me kumshte, me djathë, me qëtu se gjo maj shumë. Me 30 vjetë bëllica ku majtë vallala. Po që ata i konë edhe ma të shëndetshëm jo? Vallala, më në me të kallëzu, i kam 300 vjetë më dëkët pej mënimi. Mirë po, Hena kum pas gjithë mirë. Se më ka pas në una se për hazret dhe i vë në ta në që se. Që e në ta është pashteta ve ta iru kremav. Me në ziquhem. Jo, jo, nas pashteta se kina ditë që janë. Tash apo i han pashtetat? Jo, po shotë, nuk i han. E tash a e ke ndru mënyrën e ushqimit a heq? Po, ushqimin qysh e kum, këta dhamëjtë e kështu, në krelon e qesin në rrollë, po tash... Në krelon me duqa? Jo, mërë me duqa, po të ka dhamëjtë. A, të ka dhamëjtë. Po, të me duqa, dhinë tana. Mirë, po, jena konë ma shëndosh, ty Benedikur im konë të doktorë. Apo besoj. Sa po, vëlloj, po të besoj. Do su i kum bo aparat të ty bjam njës që një 30, që tash në 12 natë shpenë në gjilë, po më ka sot ishte. Po sot të bëllë. Po, po, më boni mirë, se gjak nalë, s'kam kurgja, s'kam. Me hongër ha gjelb, që ha në gjelb, nuk ka kush që hanë. Edhe sert qashtu, ta na hete, ha s'di qa luksi. E lumi ti për shnetin tonë, e sa vjet i ki? 80. 80. Lumi për 80. Inshallah i rrumbullakson 100, a i ki boll? 100, a i ki boll? Qa? Vjet. Mi rrumbullakson, jo, mi bo 100. Që jam qështu, kam që, që së muna, kam nëse hatë të para. Mos me met. Mos me met, heq. Mm. Unë e kom qef me jetu 500 vjet. Jo valla 500 vjet s'ka një. A po thu që jetoj a thu 500? Po ti në jetësh 100 boll. Pse po thu ashtu? Se s'farë nëjnë tash. Po sa zoti, po do këta të rritë ma shpejt. Pa i zoti i ka ndërë veç, po të rritë po desin. Se edhe në plesë me dhe kaq të plaksohë. E, këtë një here, unë e ka një here thëmë, nashti tash që jenë këto rrjetet sociale, Facebook e këto, a, po. a e din çka jenë? Kënë dëgju? Po ajo i di që janë tash telefon, më ka pështjell të roka. Po të ka pështjell të roka, e që ku po du me dal? Tash, një rast vdekja diçka del në Facebook. Unë mendoj që edhe këtu një herë kanë dalë, po nuk është S'kanë mujtë me qitë që me pa krejt bota, për shembull. Është lajmëru fshati. Atëherë dikun është ka pas, të na s'ka pas. Mirë, po, deka u konë deke, pret që mirë, darsma, u konë darsëm që bëllë valloha dhe bijat e ma halë të gzeqin. Po, ama shumë bre i kini zgjatë darsmat një javë ditë. E, po shumë, po mu knaq. Ka nga tarë të po, në të qeshin gratë lushën një javë ditë. Po qa e nuse e njëjtë është? Po nuse po e njëjtë. Po që nuse një javë ditë? Nuse, po, po, kishin se me luë gratë bijat. Po, bijat, po, ato, ato bijat rrinë te nona vetë, te prindët e vet. Jo, te nona vetë. Po. Pa nejen, po, po, shkajshin mas dashe, para dashe, ktheshin e lujshin e po, qiro Po, po, di që është gjëna nuse në veshe anej, veshe me këtë fustan, e veshe ato, e veshe adimija. E vallo, qashtu, konë tash, unë s'më mi ndryshu, qysh u konë po të kam Po, tani mu quaje me fshi oborrin në 5 mëngjesit, 6 mëngjesit. E, qysh u konë adeti, i ka gra edhe ajo tanë, si njëjtë. Po, po, veç për do punë ma mirë u konë atë. E, për shembull në ditët e sotme, çka është ma mirë sipas mendimit tënd? Ditën e sotme po të kallzoj, tanë atë mirat, pasha Zoti i kem, tonë, jo veç unë, po tonë. Po dashni s'ka. U Se u hup? Aj vallohe u hup, ta këty në ertheshin, me lu me shpi se vdoje, kur i laqë nuk dhe. A pe s'ke si po shkruj edhe po bëshë ma mirë. Tash janë lu me shpi se vdoje kerre, po telefona, po që çfarë gjosë, dhe. Kom as lagën papuqë që shko ka, do shabërën krejt kësë, kam që atje. Atëherë, ja bre, ja, tash. Ma kisha të bosh, me konë e ri si tash, se s'kisha ditë më duket më kjo. Besë që je. Po thua, Au, au. Ti she konë i ri, çka kishe bo mas pari? Qa kisha bo mas pari me ne qysh po rrim që ta? Ja, ja, në të kisha tha mu shkollu. Shkollu, unë jam konë 4 vjet shkollë, valla. E, ti she konë i ri, jena të fol. E, por e ri, kum pas që mi pas një leje, kerrë se për plakë ishin birin. Kum pas që gjithë se i kum sajdis, bije, mese, holla, kam që apete, shkoj, tash jo këta të ri jetë. E nusën, a e ki gjallë? A? Nusën, Valla më ka dekë që 23 vjetë. a je martu? Jo. Theshin marrë, më martu e djeltë, bëha shkore. Se more more ata djem ti kanë nuset e veta? Po, valla, i kanë pas kishin qef për mua. E tash ti apo të këqyrin nuset e tyne? Kujdesen për ty? Valla, veç jam këqyrin me sy se unë kur izmet, që me thonë, bëma që të qenë si thëmë. Vetë që është krejt. Që, në unë që letë si pjendla. Pesa atë, më të peqim ko në shë, pasa zëvete që ku kës rreth dikush, që. Edhe më konë Gjermani, kum punu me dë. Punu me dë, edhe në asaj shefi që rëho, se që në herët, banë bukën gati, se në gjashtë sahate, keni me ypë kam me varë në punë. Po thënë ata pas o zëvete, nas mu në më korë me dalë me vakt. Tash am keni mua, po lejnë e ju lirës. I qikë pej që më konë, është atë pas o zëvete që ku ko thret dikush në gjysë në pesë, në pesë në del gjumë. S'ki nevoj për alarm Ja, ja, hiç. ja, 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 për sahatën digitran krejt. Që, që, u ju mësuat, tha shumë ka mirë, qa ja si Lumin shumë të kpjell. Mërë vallohe që shtu, as të s'po të re, as një fjalë. Jo, jo, jam të e vrejt ka po fol. Ama qëta, që shtu, unë po në vëllën në Gjermani, ish kom veni mirë, mirë po plakë. Sa vjet ke nejt atje? Kur gjas kom nejt, 3-4 muaj, po një vlla kisha ma të vogël, tokën nuk duke me punu, plakë, thej ke datë pirat, hajde në shpi. Edhe u do më. E më ka lut, Gjermani, se unë tash pa bje lavës, për qatë e shoh pas atë zoti, ja punoj pas, ja se punoj hiç. Më ka meta ja. Nuk më shoj ke Gjermani, veç dhe ke kom kom, muë, Gjermanisht hajdet me muë. A të met marak që s'ke jetu atje në Gjermani? Po, Që të ka dash më po, kthy? po, zoti, Hatri babes? Ka pos më pore dhe ishin konë gjithë mirë. Kum net një 3-4 muj, dikush rreth 10 vjetë rrinë gjështi me Gjermanë, s'ka posën. Interesant më lësheshin tonë, s'thunë e di dhe hajde me mua me punue. Punëtorin e dojnë gjithkon? Ama Gjermani, më lëshuen e theshin këta pse, pse veç ty po të merë, thash, valla, hajtë shko e thojmë, gjuhën s'pi di gjermanisht. Hajtë përkthej. Tha zi, mama, ke kom, kom, po kom, kom, hajde ka. Po dhe disha, për qa pa tha, jo, mësë, ma do fjalë të mira, për bujqësi e për, me, hajde këtu, shko këtu, puno këtu, ta shkret i di. Qysh e thojnë bukë se ujtë të frim fije, Jo i mon me. kur së më shlive. Interesant. Ndoshta që e ke pas atë dëshirën shumë me jetu atje edhe se ke harru. Jo, valla, po që ku marru edhe ato në vazhdim që të kallëzova. Po, po, nëse po. Se harroj valla atë që Shko që duhet me ditë ku jetë e ki jetë, qa po thë, qa po bane. Se jo vetë si hot, E hajt tash po du me të pyet për fshatin. A e din përafërsisht sa shtëpia janë këtu? Edhe a e kanë lënë hiç fshatin a jo? o po sot zoti shpia kanë plot, s'muj me të mësin. Mirë, po, tash po i ngojnë gratë për di qikë pasha se. Kanë ble banesa tonë, shpia të mira tonë këtë, ullën dhe kerre, po, tëke e mirë, ajri i mirë. I ka që zoti, pesh po shkojnë banesa. Se mi ole një fajnë me gjgrave, mos me dashtë edhe djali, pasha zotin. Zotin, vesh, ne, nuk të rrenë, gruaja, Po, jo, jo, i, i kanë lënë me edhe gratë. Se na, na shtam shajnë në memën, këtë. S'ka dert, na një mendim po e jepëm. Po, në vës, qelta s'flasë, Po. në të më shok, nash, në televizor, nash ku dush. Po, sa zoti atëherë me, me ja, me ja kthy fjalën gruas o konë problem. Hajde që të, që të, hajde që të, që të. Ka pas. Respekt. Po marre ka pas. Tash u hup marrja, s'ka respekt, s'ki e kush shkon. Hajde pim çaj, kurgja, hiç. Po shkoni najherë te këta kojshitë që i keni? Vallah, te kojshitë mu më kanë dekë që krejt që të të mitë. Po, i paske përcjell krejt? I kum përcjell, tash po ma bojnë në renia, qa po pret tash në do me i përcjell, se se ko, nuk ka plak këtu me i prit gjinën për ju. Thashë, një të vetë me konë këtu. Po, normal. Edhe i fort koke hala. Po, sho zoti, letë që pendla, Kur s'rri, kum bo bashë, kam pemë atje, kam... Punon me bashçe, a? Ah, po s'rri më rë, ti t'ja pa T'ja pa besë që në pesë sahate në këmë vadit, se të speca patligjon, e pullat e këmë lëshuj, kam në hongër, a ka lë dogonje e qëstati, këto asë lo letër, asë qebap se po qesën. Këtu i gjujnë qebapat, me konë si në Gjermani s'guxon xhep do vetë me shti, mm. e mos mi qitë këta gjujnë që ato, edhe kërpën e kanë të hundë. A i shkon mirë me ardhë edhe këtu ligji si në Gjermani? Po vallahi do ligje unë i di shumë, po s'po vinë. Qyre, kanë thonë pa hiqmet, Mos lozë zot, pa zot shpis, mos lozë. E qa i bjen hyqmeti? Hyqmeti hyqëm, do më thonë, se na dojmë para zotit tutën. Ah, po. Tuta na bjen din se për nere, për që i kanë respekt, ja, pishohë në këtu. Jo, më thonë, luft, kush pështon i lumi, a i lumi kanë me qu mirë, kanë mu knaqë, a jasë zulë. Hiç, janë nësën po vjedhin, janë nësën po rrejnë. Qa s'bojnë, s'ka që me të po mirë, si ba kur gja, i ka që zoti pishë. Po, po. Valla, po, po, nuk më thumë një Allah mëre, po, po qa po do më bo, nuk e di. Qa pishe, po do më në ka dielli mre. Ja ujt, ja breshin ta që, ja dridhet, jo, ja kërcet lufta vëlla, hiç larg nuk ka që apet jënë bo. Larg! Po shë zoti pa tuti që lufta edhe këty në herë i shkon, kallëzoj që edhe tash. Mirë po tash po thojnë hajde, hajde. Po, po shë, edhe kanë hjek, t'ja pëshe, s'po mundën më razajt, nër me vete. Qa i thëve të asaj? Së mund është me, me ra një gujë tonë, ti këtë kje. Ka hi një farë xhelozie. E xhelozia dhe qaja. Që u krye lufta, s'po mundëm me bu, du mu bu krejt një gojë, po bu një gojë, kur së rasi. Ndoshta se para lufte jemi kon thuja se një shtresë, jemi kon krejt si njëjtë. Po, e tash i kanë bo dikush senet kështu ma mirë, tani xhelozia jo, dhe po mununa. E vallah e qërë mos javë, mos dëvell, mos pari. Po në, aj po në, Qaj që ka punu, ka pasë dhe ka me pasë. Gjë. Se vallah, rrëshe guet për pjetë i lutë e zëtë e ty bën ta ka que. Jo, bre, po, mua jo, valla. Që unë të dhe vjetë i kam pasë zëtë, nuk, nuk mu i mene e gjë së hati më rena, po që me shpurë. Diçkun, aneja, neja, neja, dalë këtu e kësi këtu, foli me halkë, shkoj të bijat, më ka meta ja. Po sho zoti. Gëzohen bijat kështu kur ti shkon. Po sho zoti, më gëzohen bijat e djeltë e hallave. Ma fort se djeltë e çikave të mia. Qatë për se ju shkoj gjë. Sa mirë. Eh. E ato apo vinë te ti najherë kështu po, për vizitë? Po vallah, e se kam do çika të mia. Edhe e kanë vëllon në Gjerman, atje në, në Holland. Holland, jo, po në A që s'ka lidhje edhe nëse nuk të kujtohet. Të unë e bojnë të palën, të unë i marrë për dorës më të unë e kre. Na po vazhdojmë. Hajtë, hajtë, vazhdojnë, bo si jo, hajtë, faleminderit për juve, se duhet me dalë ka herë që shtë me. Po valla u knaqëm. Po valla, po Të të isha po më shën televizor, po dalin të na një tash në shtatë në gjë. Tashëm një, a? Që të tesat bardhë. Unë të uroj krejt mirat, faleminderit shumë për kohën. Edhe ti faleminderit. Të përshëndes. Ju çdo të mirë, të bofshi, hajr Zoti ruaj. Amin, inshallah krejt, faleminderit shumë. Kujdes Andi. Ditën e mirë. Kujdes. Sa i lezetshëm ky plaku, më shkojnë bisedat shumë mu me pleq. Duket që. Jo më duket po i kuptoj bukur mirë kështu në muhabet, rrallë aty këtë naj fjalë, është normal edhe mos me kuptu. Po vazhdojmë miqtë e mi në fshatin Dumnicë, komuna Vushtrrisë. Fshati po duket shumë i bukur, ajo çka po m'bjen n'sy është një pastërti, asfaltin thanë që tash e kanë shtru, taman asfalt i ri a. Po shofëm se Sa është i banushëm, ende nuk kam marrë ndonjë informacion fiks me e ditë se sa shtëpi banimi janë, sa e kanë lënë vendin edhe përkundër se thuja se në çdo fshat e kanë lënë një pjesë dikun më shumë e dikun më pak, por që ca informacione cilat mu më interesojnë të sakta, ende nuk i kam marrë. E shihni miqtë e mi, kujdes sonte se e kini makinë, njerëzit e Vushtrrisë, thuja se në çdo fshat, por në Vushtrri nuk kalon as edhe një makinë pa na përshëndet, janë njerëz shumë të respektum, edhe janë shumë modest, a thash edhe krejt në fillim. Çfarë veçurie tjetër mundet me pas ky fshat? Shkollën e kish, qendrën e mjekësisë familjare dikun ma lartë, Por që kjo Dumnica ndahet në Dumnicë e epërme, e mesme edhe e ultë. Por, domethonë, secila Dumnicë ka shkollën e vet, gjithsej tri shkolla. Por ne miqtë e mi kemi ardhë në Dumnicë, kjo Dumnicë e përgjithëson, e përfaqëson thuja se krejt Dumnicën përgjithësi. Miqtë e mi, jemi pothuajse në fund sa i përket fshatit Dumnicë, unë jam tu e pa edhe një banor, Po provoj me ndal të jep një tri llafe sa i përket fshatit përshëndetje i nderum. Si jeni? A jeni tu e prit autobusin, a? Jo, valla, në ora kem edhe pe orave erdhëm. A jeni lodhë? Jo. Qa ishit tu bo në ora? Qa, çfarë pune po bëjshit? Kemi një boshqe aty, po nishëm te specat do. A keni boshqe si të vogël? Jo të vogël, jo të vogël, se se jem kallabllak, një një kërini, ja. Jena me veç na pleq. Veç ju pleq jeni meta? Po të një nusja? Jo. Hmm? E kam shumë punëtore. Po, po të i shumë punëtore. Jo më duket këto gratë çka s'janë punëtore nuk i dëni, a? Kush e don pa punëtore? Dhe me lice, kush? Kallzom, kallzom kush e don pa punëtore. Që edhe ti e ki punë. Po, vallo. Kur s'nalesh? Kur vallo. Po, Veç atë gjëmë kur të po, bojnë. I nderum, a po më tregon diçka për fshatin, për çka veçohet, ça di. Pa, pa, përtej asaj çka s'dimi, s'kem çka më thonë. Fshati është shumë i bukur, banor ka në Dumnicën, se këtu je në Dumnicën e poshtme. Po. E, këtu banor ka, por rinia janë shumë rini, kogja shumë, mm -hmm. shumë pak ka rini këtu. Edhe ata që janë, janë punësu me qëto punat private. Rrogën s'e kanë qaq, veç sa me thonë kem rrogë. Po, e rinia që e kanë lënë vendin me të madhe, jo vetëm këtë fshat, por pothuajse në po, secilin fshat. E, po më intereson këtë, cila ka qenë arsyeja, nuk kanë a nuk janë kon kushtet e mira? S'janë kon kushtet e mira se ka pas rini kogja shumë. Ku konkurrojshin s'mujshin me hi n'punë. Edhe ku ishin e pagujshin 2-300 euro, s'mujke me ja dal njeri veç për vete, se jo për familje, veç për vete s'mujke me ja dal. 300 euro veç rryma të vjen sot. Sot, sot hajnë me dhe, s'din që, s'din njeri qysh ja bën. Qysh me ja bën me 300 euro për shembull, 4, edhe 500, edhe 1000 me kanë s'mun ja qet. Një punëtor që të punon, duhet me punu veç për vete. Shumë e vërtet. E, në cilat viteve kanë ikë kështu ma shumë? Ma shumë të kanë ikë qëto vitet pe, pe 2020 e seknena. Ma shumë të kanë ikë që tash. Qëtu janë kanë edhe një dhe të rini para një muj ditë edhe ata s'janë sot. Do të keni mbet vetëm një që janë ma të moshuar. Ma të moshuar që janë. Pej 25 vjete e pjetë poshtë s'di që më në gjonë dikon. Deri në 18 vjetë. Edhe nxonësat janë paku. S'ka, ata që duhet me martu e me ba fëmijë, ata s'janë. Besa ndoshta nuk vjen edhe këtu nusja heq? Jo, me ardhë vjen, po... Vina, po, me ardhë vjen, po s'ka, s'ka, rini, s'ka, për kon me ardhë, s'ka për kon vjen. Mhm. E ju çka po jetoni këtu, çfarë pune bëni, me çka jetoni? Me bujqësi. Me bujqësi. Unë jam një penzion, penzioner, E kom marrë se unë jam kanë edhe veteran luftës, e marrë vetëm. Pensionin që kum punu në punë. Se është ma i mirë aj, edhe kum zgjidh ata i marrë. Këta pushteti jonë, në diasporës ju e penzije, edhe morën ata edhe penzija atje, edhe këto. Aty në po takon, neve s'na takon dy. Mhm. Kjo është katastrofë, unë s'po di ça po bon ky njeri. Është normala, s'a normala. Mërgimtar keni shumë. Ka mërgimtar, s'ka shpi që s'ka këtu po, mërgimtar. Po më intereson pjesa mërgimtarëve sa kanë kontribu për fshatin. A jo, ka diçka që mundeni me veçu që mërgimtarët? Kanë dhonë që kemi na një, nuk ka mërgimtar, po është këtu jeton. Kanë ndërtu shkollën 280.000 euro i ka kushtu. Vet? Vet. Jeton këtu? Po, jo këtu janë në Prishtinë jeton. Apo. Skenda Bajrami, që i falenderohum shumë na. Se aj, që i kena thonë për katun, aj ka dhonë pare. Mhm. Dhe ka punu. A keni udhëheqësin e fshatit ju? E kem një po. Ma mirë me, me thonë s'kem. Se? A keni najherë takim kështu me të? Jo, kurrë. Dhe që zatetëm si kojshi qështu. Po. Se me thonë hope ma një mlidhe, jo. Që kur nuk, a, nuk keni mbajt kurrë, veç tash? Jo, ti vezi kur kam mbajt. I kur kam mbajt mlidhe. Mm -hmm. S'jam i njoftu. A ndoshta edhe që banorët më duket që nuk o që e ngojnë edhe ashtu shumë shumë udhëheqësin e fshatit. Po ça kom bo udhëheqësi i fshatit? Me, me konsultu me, me qytetarë, me i kajt hallet te aj, aj me, me i çu deri në komunë, Me ju. Ndoshta do hallet juve nuk i pëlqejnë edhe s'don me i... No, kur s'don mos e merr, kur s'don mos e merr. Unë jam konë udhëheqës i fshatit një kohë. Po? Po. Deri në cilin vit? Vallah, dhe këte në 2010 më duket. Po. Edhe, unë e kom majtë mbledhjen, ju kom, kom vetë, ça, ça po mungon, ça duhet, I ke ndëgju pa, po, pakënaqësitë? Po, i kom transferu në komunë, komunë, tani jam merrë me to. E më tha që, në fakt më tha një banor, që mungon ujësjellësi. Po, s'ka ujë. S'ka Si ja delni, që ja bëni pa ujë? Në qytet marrë. Qytet? Po, për pije. Për pije. Po. Qëtu ujin që e keni mundeni me përdor për, për gjëra ushqimore, po, mu pastrue, po. Po, po shumë është ka gëlqere shumë. Mm -hmm. Ujë shumë ka gëlqere. Gjitha mjetet na i prish. A jeni drejtu ndonjëherë te komuna? Po, more... Cila u kanë përgjigja po, që keni marrë? Jo sot, jo nesër, jo mas nesër, jo mas tjetri. Tash e sa vite? Tash e gjithë. Ta s'keni muj edhe para lufte edhe mas lufte. Edhe para lufte edhe mas lufte. Jo, më çfarë. Jo, s'kena. Mm -hmm. jo. A ka ndonjë shpresë që ka me ardhë ma tash ajo? Na ka premtuar që tash ishin tu punu që atje poshtë e poshtë. O, që ky kryetari i fshatit. Hajde kryetar, hajde! E, na ka thonë që po, që tash e poshtë që atje se rezervarin e kanë maru që atje në kodër, të mhm. mi xhami që atje. E, do të me pru, me, me pumpa, pej magistrales dhe këtej në këto. Po. Te te rezervari. E, janë tu punu, thanë janë tu punu, ishalla na lëshon. Kryetari është shumë i mirë, shumë i mirë. Po për ça s'po mun ja del qëtu te na nuk po muj e di. Ka premtu që e qinë herë, po, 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 se ka punu boll, edhe kësajde. Ujësjellës, që ky ujësjellës na mungon, që e ka asfaltu tash rrugën, kanalizimet i ka bo tana. Kur është asfaltu kjo? Para një muj. Një muj? E, unë e krejt në fillim thash po duket asfalti shumë i ri tamon taze po, po, kështë. Ja, ja. pas ta qëllu. Ja, ja, është punëtor, nuk ka vrejtje kryetari, punon. Po, edhe, edhe mjetet nashta i mungojnë edhe atina. S'do me thonë që s'ka, po. që s'don. Ai ka qef me i punu tana, po nashta i mungojnë edhe mjetet. Po. Mirë po, në rast që i mungojnë, ai duhet me nda me juve, me ju tregu pak a shumë, jo, jo, na tregon, jo, jo, na tregon. Po, qysh pe rrejnë ato, po edhe ai po na thotë neve. Po më interesojnë raportet që keni këtu mes banorëve, po. Ne kena bo beslidhjen dikun 90. 90. 1990. Me 2 prill, pej atij viti mu kurrë ngatërresa këtu s'ka pas. Kurrë, pej 90-ës që kena bo beslidhjen, kurrë mo ngatërresë s'ka pas. E kështu sa jeni për njëni tjetrin? I nimojmë. Kurse sh, po, kurse shohëm në hall i nimojmë. Edhe në aj na nimojmë, qa të shohëm, punojmë. Me pa të punu i nimoj. Me pa të hongër bukë edhe aty i nimoj. Po, po më intereson. edhe na i kishëm ndihmu qëtash dikuj nëse koha dorkë. Ja, hajde shkojmë homë. Qa keni për dorkë? Ty vendi. Qa, qa ka bo thonë nusja? S'di, unë kanë tre kum hongër. Dhe ju më dalë që kam më ty vendi. Si kum po një, një njëri. Po ju hani tri herë në ditë, a? Tri herë në ditë. S'pa, s'po shtojshe peshë hiç? Po më është unë të punu. Po. Çdo ditë atje punon, a? Të kohën. Edhe dalecën në mëngjes, një i bën një një orë e gjysë eci. Sa del mëngjes? Në 5 a 6? Ja, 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 kanë në 6, në 6 e gjysë. Dy në 6. Qashtu Na, na qatë herë bimi me flejt. Ha, ju jeni qytetarë, o balë. Pa çfarë qytetar. Jo, po. S'mundesh më bo qytetar me zër, jo? Jo, vallaj, jo, vallaj, bosh, bosh. Po jo, dani me nejt në qytet, vallaj, më s'më rrihet, drejt me thonë. Hmm. Në qytet s'më rrihet. Pse? Kum nejt shumë qytet, drejt me thonë. Kum nejt shumë, tash nuk më rrihet. Qa me bote? Sa je kon njeri, ke laku me jetu në qytet. Jo, unë kur nalë si jam, vallaj. Drejtën po të them. Mm. Rinia bile hala janë këtu të mirë, e na kona më të këqij. Pse më të këqij? Pse? Rinia, kushtet janë konë qasi, qasi soj. Më peqi tuhet, ju më shku kom në Vushtrri. Shkollën e mesme, peqi tuhet, në Vushtrri kum kry. Kur të mendon sot? A, që, që, veç para menuhet ti një, vjen autobusi i merr nxonësa qëtu. Qëtu i bjen, për shkeq me ja këqyrë notat të në dopta. Autobusin derë të shpisë dhe... Të dyert e merr. Edhe shkon, kur kthehet, për shkeq me ja këqyrë notat të në dopta. Po që e bë balë. Na pe këtu në Vushtrri kom shkojshëm, kom më kthejshëm pa hongër, pa pi, edhe notat i këna pas mirë. Pas sa vend ftohtë ju ka logë shiu e bura. Edhe atëherë bura kon dhe ka. U dash kemi majt gishtat kështu prej Po, ftohti. Na, na po nga të pirote, dhe na po nga të qenë. Po, po, Shkollën e mesme që ashtu e këna. Na po nga shkojsha. Po, s'ke po, sa? Ka pas në i kosh kështu patika ose... Po jo, më çfarë? Këtë njëjtin i kom e apo, Po, ja, se uniform. Po thuaj çfarë? Ka pas diçka dallime, po gati përgjithësi janë kon njëjtë. Mm. Njëjtë. Ja, jo. E kështë për Bajram, a ndodh kemi ju ble patika në herë të shpisë? Po i vallë. Mju gëzu. Po që ka pas me të gëzu, një por çizme mi ka ble edhe. Jem të rënu pikëzimi. Po. Pas mi, bre. A kështë pas qef me konë qëtash 20 vjeçar, me i taku qësaj kohe? Kush ona? Po, atëherë që i këta. Ja, që tash s'kam qef me, me konë 20 vjeçar, hiç. Pse? Ja, bre, që... Çka të frikson me i taku për shembull kësaj kohe? Mua? Po, çka të A frikson? kishe po më thue, a kje qef me konë 20 vjeçar që tash, po 20 vjeçar s'kam qef me konë. Pse a po më shtin me hjek, qa kum hjek a peta? Jo, në kë- jo, jo, tash në këtë në këtë epokën Po edhe- tjetër po që jem edhe të jetu. ta- Po edhe tash nuk i kam punë të mirë rini. Vallaj. Se qa po bëhet me rini? Fejohet, shkon dy muj dit, ndohet, fejohet, apet, ndohet, apet, qa kja punë kështu? Valla, valla me nis çka sheh syni kur s'martohesh, po do të me ul pak shikimin Valla, do edhe Po, që ta rinia qështu po bojnë tash. Unë e kum, unë e kum martu para dy vjetë djalë. Mm -hmm. Po, alhamdulillah, ma ka qitë zotë super. E, që për të tjerë. Valla e go feju filoni. Hajde shkojmë ja bëjmë për hajrë. Hajde. Por shkojmë mas dy muj valla e s'u do. Hajde shkojmë me shumë s'u do, po ty i benirla. E, Këty në herë jenë konë pak më ndrysh sa i përket fejesës e martesës. A e keni pas edhe pak atë frikën, çka po thot baba, çka po thot ky? Ja, bre nuk u konë qa, qa e cenzur, që veç po asi. Ja, ko gjatë vështirë në konë do me musteqe. Jo, valla, me musteqe në konë, po pasha zotit kam mësu drejtaj. Po. Valla, nuk ka qu rrugë keqe heq. Me konë me ngu baballarë djemë sot, for, fort mirë i kishin kalu. Edhe vajzat, edhe djemë. Po s'po i ngojnë. Del, shkon, nuk e di baba ku është. Shkon qika rrin 3-4 dit dikun, nuk e lyp baba i vetë. A një veç me i hup gjithë natën del e lyp. E kush i ka fajt pra tash, Ha? prindi, apo, Po, apo prindi mbeqe prindi? ka, prindi, prindi Qysh po dash se me vepru? ngon, se ngon. Dal pej kultura ajo, mos se ngon kërkon. Qysh është dash me vepru në këtë rast? Po, sipas babën me mendimit vesë, tënd? edhe babës s'ka qef me pas Ja, min baba keq. qysh është dash me vepru. Po, Për shembull, djali yt nuk e merr fjalën tënde parasysh. Çka kishe vepru? Qa- Cila është metoda E kisha që do, ti e e kisha mendon thonë sa që me është mua që këtë djalë edhe ditën e mirë e bë, s'nji për të më. E kishe leqita? Po, jo, po s'nji për të. Më pru bela në shpi aj. Ja, kisha thonë kështë se zemra. Valla, ja, qëre. Unë e di se thojnë evladi gjarpën me të bo, e shtin këtë në zemër. Ja, ja, ka dalë. Veç një person. Kanë e dënë mas shumë të pe që ati i dhënohesh mas shumë të. Djallin e dënë mas shumë të. Kanë s'ki e qef me pa mi veti veç djallin. E pe që ati, me ta prish qa, pe që ati i dhënohesh mas shumë të. Se t'jetë hapë. Edhe tani, tani del pi shpirti, si del pi shpirti mos një për të. Mm, Bosh njëjtë. Për njëjtë. Si ke, si s'ke. Jo, Allah, A ka diçka? Ah, inshallah po bëhet mirë, faleminderit shumë për kohën se Faleminderit. edhe je lodh edhe të Jo, mërë, si më lodhë, Po. po, dy orë kum nejt. Më pëlqej muhabeti shumë, Faleminderit. edhe zgjatem pak. Ja, së gojla. Faleminderit i nderuam Eh, shumë për kohën çdo të kalofshi mirë. mirë. Mirë Me u të pafshim. mira, faleminderit shumë. Miqtë e mi, ky është e fshati Domnic këtu në komunën e Vushtrrisë. Të drejtën kisha pritshmëri që kom e taku banorë, si që mësune për fshatrat gjithandej të Vushtrrisë, por edhe kjo nuk ishte keq. I takova tre banorë të këtij fshatit, na i dhanë ato informacione të cilat i ndëgjut edhe ju vetë. E kalum një ditë bukur, ky ishte fshati Domnic, ju vazhdoni të qëndroni me neve se nesër na pret një tjetër fshat. E deri në takimin e radhës, mirë mbetshi!